Mirë mbrëma shikues të nderuar të DTV-s. Edhe kjo javë ishte me shumë ngjarje të rëndësishme. Ne kemi veçuar dy prej tyre. Betejë për pronësinë e idenës së bashkimit kombëtar dhe urrejtja nacionale. Lidhur me këto dy tema, do debatoj me debatuesit e mi të rregullt. Me mua në studio sonde është teologu Enes Limani. Mirë mbrëma, mirë se keni ardhë. Që bityqi, mirë mbrëma, mirë se keni ardhë. Mirë se u gjej. Dhe profesor doktor Belul Beqaj, mirë mbrëma, mirë se keni ardhë. Ideja bashkimit kombëtar është e kamëçme. Gjeneratat të tëra në periudha të ndryshme janë përpjekur për ta bërë realitet. Ditëve të fundit edhe presidenti i Republikës së Kosovës, pas shumë mbredhjeve të zgjidhjes së problemit të Serbisë, ju kthye idesë së bashkimit kombëtar. E sa i përket kësaj ideje ka pas reagime edhe në për mediume të ndryshme botërore, ndër të tjera edhe gazeta prestigjioze zvicrane Neue Zürcher Zeitung e ka portretizuar paqen si një humbës që po bëhet skifter. Ne faktikisht tashmë do të ndjekim deklaratin e kryetarit të Republikës së Kosovës rreth idesë së bashkimit kombëtar dhe do të kthehemi në studio me debatuesit e mi që ta debatojmë këtë ide në aspektin politik, juridik dhe moral. E t'jeni sigur, e armja jonë është sigur për NATO dhe bashkim evropian, por po kryone dhe rëthone të reda që zgjidhja me mirë do ishte që dy parlamentet, a i Kosovë dhe Shqipërisë, të nxjerrin deklaratat e nevojshme të vullnetit të popullit të Kosovë dhe Shqipërisë që të jetojmë në një shtet të përbashkët pa kufir. U rikthyem në studio të dashur shikues, tani do të analizojmë nga këndi politik, nga këndi juridik dhe moral deklaratën e presidentit të Republikës së Kosovës Hashim Thaçi, i cili së fundi pra ka dhënë idenë bashkimit kombëtar. Këtë bisedë doja ta filloja pikrisht me profesorin pasi që është politolog, dhe doja ta pyesja profesor pse po aktualizohet nga presidenti Thaçi bashkimi kombëtar kur e dim se ai është identifikuar bashkë si ideator e idesë së korrigjimit të kufirit me Serbinë. Por realisht ideja me bashkimit është kërkesë natyrshme dhe nuk është e çuditshme pse po aktualizohet, por është e çuditshme që po e bën dikush që është afirmuar më tepër me një koncept tjetër, ndonse epilogu përfundimtar i konceptit për ndryshimin e kufive, korrigjimin e kufive, bashkimin e luginës së Preshevës apo ndarjes së Kosovës në të vërtet e ka si epilog përfundimtar bashkimin kombëtar. Pra, kjo është vetëm shpërfaqje e epilogut përfundimtar të idejës se cila ka filluar në mënyrë tinzare, ndërkaq që në këtë rast mendoj se së paku ka dhënë sipërfaqe e vërteta se ku objektivisht synon Hashim Thaçi për të arritë të saj përket gjëja si normalizimit të raporteve me Serbisë dhe Kosovës. Dhe nuk është kontestu se kjo, është në trendin e përgjithshëm, nuk po dëshirojmë të jetë në bishtin e situatave të ndryshme, por çka është me rëndësi në kuadër të debatit të sonëtëm, me rëndësi është të themi se duhet të hapim një përgjigje cili është çmimi i bashkimit kombëtar. Kjo është çështje që duhet ta diskutojmë. Dhe çështja tjetër që është shumë e rëndësishme ka të bëjë me mënyrën dhe kohën ku dëshiron të bëhet bashkimi. Pra, nëse i referohemi tash pasojave, pra çmimit se çfarë në kupton bashkimi kombëtar, dhe kjo është për shikuesit me rëndësi dhe për gjithë tjerët të cilët besoj se ja dojnë të mirën të vetes dhe të tjerëve, duhet para se gjithash të në kuptojmë një fakt i cili në debatet e shumëta po anashkalohet, e është shumë e rëndësi me çka të bëj me një dëvërtet e cila në kupton se bashkimi automatikisht është sakatosje e integritetit territorial të Kosovës. Pra, nuk mund të bëhet bashkimi kombëtar pa pjesën veriore të Kosovës me synimi kryesor i Serbisë është thjesht anektimi i pjesës veriore të Kosovës. Kjo është problemi kyç. Dhe tashti është problemi tjetër i cili nuk është më pak i rëndësishëm se ky i pari, për faktin se le të ndohet ta themi hipotetikisht veriu në të bashkangjitë të Serbisë. Por në fakt a kemi zgjidhur na problemin
me Serbin dhe me Serbët. Në fakt, nuk e kemi zgjidhur. Nga se në çdo variant tjetër, pjesa shumic, pjesa dërmuese e Serbëve mbesin në jug të Veriut, pra mbesin në 6 komuna tjera. Dhe në çdo variant, pra, edhe nëse nuk coptohet Kosova, por edhe nëse bashkohet Kosova me Shqipërinë, ne duhet të llogarisim se Serbët janë edhe në Shqipërinë etnike, pra në Shqipërinë e madhe, si doni quani. Pra, ne kemi Serbët gjithsesi brenda territorit të arshëm nëse eventualisht bëhet bashkimi kombëtar. Dhe kjo do thotë se ne atëherë duhet të mendojmë për zgjidhjen e problemit të tyre. Duhet të parashtojmë pyetjen, a ja vlen të hapim Veriun dhe në anën tjetër për Serbët të cilët janë në jug të Veriut, të Kosovës, të japim asociacionin e komunave me kompetenca diskutabile, pavarësisht se çfarë janë ato. Pra, çmimi sipas jush është që Kosova mund të coptohet nëse bashkohet me Shqipërinë. Coptimi është një nga pasojat. Lejo t'i them, jeni a 5-6, se t'ishte vetëm një disi, ne gëltisim edhe mund të mbulohet kjo. Cila pra, pasojat? E para që ka këputet një pjesë sakatose teritori Kosovës, si unë me mbet pa kra, pra, pjesa tjetër, me gjithatë në Kosovë për jesin Serbët, pra duhet me bëni gjithje, na nuk mundem Serbët që jesin Kosovë, nësë anektohet pjesë e veriore, të silemi si kurse Serbët që jenë silem dhe nesh, sa atër opinionin ndërkombëtar do të na akuzojnë neve për gjenocid, pastrim etnik dhe shkelje drastike të lirive dhe drejtat njerëzve si që ka bërë Serbia në kohën e Miloševićit. A duhet ne pas gjasendarës dhe zgjidhjes e problemit të vendosim në bankën e të akuzore për shkak të shkeljeve lirive dhe drejta të Serbëve në Kosovë që kanë vetë? Po mendoj se kjo është çështje shumë serioze, por të cilën duhet të mendojmë seriozisht se a jemi në gjendje që në atë situatë të përballem si duhet. Shiqoni, kur në Kosovë s'ka pas më pak Serbë se që ka sot, por kur Serbët kanë qenë më transition politikë se që janë sot? Dhe nëse mbesin edhe ata 50,000-60,000 Serbë, do thotë se një problem, një kartë troje që kemi ne këtu, për të cilën do të kujdeset edhe Rusia dhe Serbia. Kjo është problemi i dytë. Problemi i tretë ka të bëjë me faktin se është shumë vështirë dhe nëse bëhet, ta them, bashkimi kombëtar pa pjesën veriore të Kosovës, çka do të bëjmë me 2/3? Kushtetutën nuk mund ta ndryshojmë na pa dhënë pëlqimin e pakica. Domethënë ne kemi problem edhe juridik. Edhe nuk besoj se ky problem realisht mund të tekalohet as shtesë siç po mendojnë disa. Për arsye se ata të cilët e mbështesin këtë koncept janë të interesuar që tjetë kjo një çështje shumë e rëndësishme edhe për çështjen e aspektit juridik, kuptimin e mekanizmit të mbrojtjes së lirive dhe drejtave të tyre, që është një element shumë i rëndësishëm për të gjithë. Një element tjetër që duhet të ketë parasysh çdo leadership që ka vizion, lideri Mirfield, sikur të ishte Hashimi lideri Mirfield, duhet të mendonte çka do të ndodhë pas për shembull 100 viteve apo 80 viteve. Dhe tash prognozat i themi se çka do ndodhë pas 180 viteve. Këtë që se ka bërë Hashimi, e ka bërë Aleksandar Vučići, ai thotë. Në 2100, në Serbi do të ketë parafërsisht rreth 6.5 milion Serbë. Në 2100, thotë në Kosovë, apo në këto teritori do të ketë parafërsisht rreth 9.5 milion shqiptarë. Pra, çka do të ndodhë? Ne, do të thonë, në kuptimin e numrave do të rritemi, kuptimin e territorit do të zvoglohemi. Ndërka Serbia, kuptimin e numrave do zvoglohet dhe me integrimin e pjesës veriore do zgjerohet territorialisht. Pra, një gjithje anakronike, antihistorike. Dhe fundit, do se ka dhe disa tjera për shumë rënsi. Shqyqoni që ka pëndohë në kuptimin e spinve medial të manipulimit propagandistik. Gjatë tërë kohës, nëse sot hynin portale dhe mediat serbe, e shini se shqiptarët me çdo kusht po dojnë të formojnë Shqipërinë etnike. Pra, ata duke akuzuar shqiptarët gjëse për formimin e Shqipërisë etnike, ata heshtasi po dojnë me bërë Serbinë e madhe. Pra, ata që se ka bërë Miloševiqi me luftë. Dhe po del që Aleksandar Vučići po del ma i zgjuar, ma dinak se që ka qenë Miloševiqi. Nga se, nëse anekton Veriun e Kosovës, që është ide e kah moçme, e kah hershme e historianëve dhe politikanëve prej Garashanini që brilluvi që të kështu më rrallë, atër ky po bën ato që se ka bërë askush në historinë e Serbisë. Po e anekton Veriun,
pa akuzon shqiptarët se jenë shkaktar të formimit të Shqipërisë së Madhe, e anektojnë pjesën e Republikës Srpske në perspektivë, për arsye se askush s'ka drejt, nura ta akuzoj për shumë Republika Srpske në Dodikun, për shkak se preket pasi nushmëria kufive, juristja këtë din më mirë se une, çka do thotë, nëse bëhet një precedent, atëherë do të thonë mundet të ndodhë edhe një çështje e njëjtë në vende tjera, dhe atëherë kemi situatën që Serbia po realizon synimin e formimit të Serbisë së Madhe, për dallim nga Miloševiqi në mënyrë paqore, dhe që thuhet në popull kila për këtë punë, për na jetë neve shqiptarëve gjëra se ne jemi shkaktar pse kemi janë këtë situatë. Për fillim kaq që ndoshta më vonë jap edhe disa elemente tjera. Avokate e shpjegoj shumë mirë profesore në aspektin juridik ka probleme në sa i përket bashkimit kombëtar. Te çështja e bashkimit, po fulni nga këndi ligjor, s'paku do duhet që të ishte referendumi, sepse a thot një lider, a thot për konsum politik që quhet edhe në Veluli ma mirë, këto ide kemi pas ndërshekuj këtë dëshirë, këtë vullnet, e pat plasu edhe Albin Kurti ma heret, mirë për naturisht pesha e fjallës e kryetarit të shtetit, do nënkupton diçka tjetër. Ma dje lexova edhe një deputet, ishte mjaft liberal në parlamentin e Serbisë, i drejtohet, do më thonë, pushtetarëve, thonë, dërmërë një diçka, sa po e shifni ata po planifikojnë që të bashkohen me Shqiprinë. Për të bashku me Shqiprinë, s'pari duhet që të ketë përmendje dhe Beluli ndryshim të kushtetutës e Republikës së Kosovës, që është akti më i lartë kushtetus juridik i një shteti, nga i cili akt janë aktet në ligjori, ligjet dhe aktet të tjera. Në kushtetutën e Republikës së Kosovës nuk parashihet të referendumit, tash në këtë fazë them, edhe kjo kushtetutë kur është, do me thonë, kur është hartue, mund të themi lirisht se ka qenë një produkt i miqve tonë, ndërkombëtar, këtë rast të flasim pas shtetet e Kuintit, të cilat e kanë të shtrirë interesin në territorin e Kosovës. Dhe në këtë rrethon do duhet që të ndryshohej kushtetuta e Republikës së Kosovës dhe nuk do të thotë se është nxjerrë një kushtetutë dhe ajo është e ngurtë. Kushtetuta mund të rrotë, mund t'i ketë amandamentimet që e quajmë na, që do të thotë në gjuhën shqipe të ketë ndryshime. Mirë po në këto rrethona duhet mandej të ketë ndryshime dhe në legjislacionin e Shqipërisë, nga se bashkimi i një shteti nuk mund vetëm një anshëm të ketë, do të po të shëquat sa janë. Edhe po dëshirojmë edhe unë si shqiptare dhe në panelistët që jemi krejt, një ondër shekullu dhe të ndodhë. Por prapë me sa e njëfë politike ndërkomtare, si juriste që jam, unë jam skeptike në këtë drejtim, edhe po e marim se kur po ndodhë ndryshimi i kushtetutës, po lejohet referendumi, po dalin Kosovarët në referendum, po deklarohen gjithë për mes votës se janë për të bashku, po ndodhë, po imaginojnë me dëshirë e njëta gjithë do ndodhë në Shqipëri, por kemë shumë probleme, mandej, me bashkësinë ndërkombëtare në këtë rast me shtetet e Evropës, nga se Europa ka shumë probleme dhe nëse ndodh bashkimi, nëse ndodh që është vullnet i gjithë neve, ndodhet atë do të vlen gjitha shtetet brenda Evropës, nga se ka shumë probleme që i ka Evropa, edhe do të lindshin më njëherë pretendimet e shteteve tjera evropiane për të bashkuar gjithsesi me pjesën e vet. Sa për këtë deklarimin që pas kam bërë gazeta e njohur zvistrane humbës që bëhet skifter për thalqin, për mua edhe nuk është befasuse, nga se ku pas rastin edhe t'jem zvicer edhe më ka interesu shumë qasja e zvistranve, po foli njerëzve intelektual, nuk jam të fol, po ndaj hashim thalqin, po e dalloj këto, po vetë fakti që Dik Marti është me priorë dhe zvistrane, edhe si euro deputet, u qunë Parlamentin Evropian edhe i cili, do me thonë, atë shumë një farë mënyre e, nëse mëj me thaj, estimatizaj si protagonist kryesor, Hashim Thaçi nga i cili deklarimi Dik Marti, të në konsideraj se ka orde dhe vetë rjedha për të ndodhë në gjukata specialin e Hakë, kështu e shafone, do me thonë, nuk pritet shumë prej tyre, me gjitha të është fati madhë që ne kemë miqë tonë, të cilët janë të paluhatshëm në drejtim të përkrajes të Kosovës këtë drejtim, ata janë të interesum për qytetarët e Kosovës, sepse në fund të fundit liderët janë edhe shkojnë, po ne mbesim. Andaj në këtë kuptim,
konsideroj se gjithë ata bartës të pushteteve të cilët janë Kosovë, do t'jenë shumë të vëmendshëm, ashtu si që fituam luftën dhe tani më e gëzojmë lirinë dhe ndërtimin e gjitha institucioneve, sepse jemi ka folëm për një Kosovë të re, atëherë do t'jemi shumë të vëmendshëm dhe shumë të kujdesshëm që krah për krah me partnerët tonë strategjik, evropian, euroatlantik, si quen, përfshi edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, t'jem të vëmendshëm kur i bojmë këto deklarime, sepse këto nuk janë lojra fëmijës. Ti nëse thu unë po bëj bashkim me Shqipërinë, kjo është shpatë me dy teja, nga se ata të cilët janë kundër shtetësisë tonë, kundër Kosovës, ata nesër do t'a përdorin edhe çështjen e deklarimit të presidentit, sepse tjetër është siç deklarohet një kryetar shteti, tjetër është deklarimi i imi apo i dikujt tjetër. Ashtu që për momentin po them që në aspektin ligjor mund të them se është e pamundshme, por kjo nuk do të thotë që nuk do të mund ndryshohet siç e përmenda. Mirë, po prapë për të justuar është shumë e vështirë, edhe nuk dëshiroj që të më kuptojnë shikues sikur unë jam anti bashkimit kombëtar. Përkundrazi, gjenerata ime dhe gjenerata e Belulit na janë arrit me kombët për Shqipërinë, me dëshirat, me vullnetin, mandej edhe duke sakrifikuar dhe lirinë, sepse në gjenerata jonë ka mjaftu nëse e ke lexu një fletushkë, apo nëse e ke pas një qëndrim pro Shqipërisë, ka ndodhë, kanë vujt njerëzit në përbuzhit e tjerë. Por në aspektin ligjor, për momentin, është e pamundur. Pra ndaj duke qenë e pamundur, në aspektin ligjor, edhe në aspektin e të drejtës ndërkombëtare, do të ketë vëmendje dhe liderët tonë në deklarim. Mirë, para se dalë të ju hoqindërum, do është ta me të pitë profesor, a ka rrezik shmëri faktikisht nga kjo deklaratë dhe tërheqja e disa njohjeve nga shtetet e huaja? Sa është serioze kjo ndoshta dhe sa e marrin seriozisht këtë deklaratë? Jo, mirën e pat femija, më dhe se deklarata presidentit nuk është deklarata e çdo qytetarit e zakonshëm, ajo reflekton në imazhin e shtetit, por reflekton në imazhin edhe të vetë presidentit. Realisht, çështja e retorikës dhe veprimeve konkrete që po i ndërmerr Serbia në drejtim të çnjohjeve, tregon se ka dështuar procesi drejtanishëm i normalizimit të raporteve mes atyre të cilët kanë qenë partës të negociateve, pra vetë Thaçit edhe Aleksandar Vučićit. Nëse unë edhe ti po bisedojmë 7 vjet, 8 vjet, dhe pas 7-8 viteve, si epilog të bisede, apo them, të ofendojmë njëni tjetin, apo të marim çnjohjen e shtetit, apo të bëjmë veprime edhe të gëzohemi kur nuk pranohemi në Interpol. Atë do të thonë, ne kemi pas çka? Kemi pas vetëm një simulim, një farsë në biseda. Ndërka që veprimet tona vërteta pas kanë qenë si me denigru shtetin dhe kjo nuk është aqë e keqë sa ka qenë e dhimshme dhe ka qenë totalisht e papranushme çështja se ata jo që fillun me që njohë shtetin e Kosovës, pa ta fillun të mohojnë edhe krimet që i kanë bërë. Do me thënë, faza atyre e 7 bisedave, mbeda 7 viteve që i kanë bërë mes veti presidentet e Kosovës dhe Serbisë, si rezultat përfundimtare kanë qka? Degradimin e shtetit, pra fakti që po të shnjeh, do përnën po të tregon që s'po të njehaj, se ideja e decidive e Aleksandar Vučićit është kur nuk do të njohë shtetin e Kosovës. Dhe këte e përsërit, lejtmotiv është, jo vetëm i ti për gjithë funksionarëve të lartë të Serbisë. Kjo është një. Dhe dyta, ne kemi me rastin e Rëçakut, e kemi definitivisht se Serbia nuk i pranon as krimet që i ka bënë Kosovë, pra nuk i pranon as shtetin, as ato pasoja që i ka shkaktu me veprimet e sa hegemoniste në Kosovë, që do të thotë se ata nuk janë gatshëm që ta pranojnë shtetin e Kosovë, se një element me rëndësi të cilën e lash për fund, po në qenë se ndërhyjnë me plot arsye, po them se fakti i bashkimit kombëtar realisht e shbën më shtetin e Kosovës, pra këto që kemi bënë brenda 10-11 viteve të pavarësisë, duhet mi shqitojnë, ne po fillojnë me bënë një identitet të shtetit, po dhemi mësu shtetarët të kenë identitetin e shtetit, pra duke njësë prej simboleve për himnin, për flamurin, e keni pa qëfar pëndien krenar dardanët kërë pofitonë për shumë reprezentacion e Kosovës. Atër, kjo s'do të thotë se nuk du të kemë një lojt të bashkëveprimi apo një lojt të konfederate mes Shqipërisë dhe Kosovës. Unë fillim thash nëse e apostrofuat, çështja e bashkimit është absolutisht e natyrshme, është mënyra si si përbohet, dhe bashkimit do të ndodhë, por jo mënyra si si përmendojnë Hashim Thaçi me Aleksandar Vučićin. Bashkimit do ndodhë nëse ne me të vërtet jemi konsistent në realizimin e synimit tonë për integrimit evropiane. Në Evropën e Bashkuar nuk do të jenë as qytetar të ndarë, nuk do të jenë as tjetër të ndarë, dhe ne duhet ta pranojmë këtë fakt. Më mirë në të jemi në Evropën e Bashkuar, do të thonë bashk, pa
e cenuar identitetin as njërëson, duke respektuar intereset e ndërsjela, si sa të bëjmë lojra imaginative, si që është kjo me bashkimin kombëtar në mënyrën se si e kanë thanë. Dje kemi pas një format i cilë është realisht ofenduese për ne. Në muajt e fundit, i kemi eksportin e Shqipërisë në Kosovë 25 milion, i pa me ekspertet e ekonomisë dje, dhe ka që eksporti Kosovës në Shqipëri është 1 milion. Edhe na përdem e bërë bashkimin kombëtar me kësi reciprociteti. Nuk është kënë regullë. Ne përdem reciprocitet me Serbinë e nuk kemi reciprocitet me Shqipërinë. Edhe përdem brenda NATO-s të bëjmë një proces i cili ka karakter historik. Hoxhë nderuam, si do të reflektoj bashkimi kombëtar në aspektin islam dhe fetar në përgjithësi? Bismillahirrahmanirrahim. Fillimisht ju përshëndes juve, panelistëve, jam i nderuar që jemi në tuaj. Neve bashkimin kombëtar do ta trajtojmë si bashkimin natyral tonin, të cilin është një gjenje kamotshme, një gjenje tek e fundit në të cilën edhe Zoti na ka krijuar, na ka prunë këtë tokë, një gjenje që është halal, edhe absolutisht kërkuq së mundet me thonë që nëse neve kërkojmë një bashkim kombëtar, kemi diçka kundër ose feja ose diçka kundër kësaj, përkundrazi nxitja raportet me dashurinë ndaj Adheut, raportet me dashurinë ndaj vëllezërve ton, brenda kufinit dhe jashtë kufive ton që i kemi, është krejtësisht halal, krejtësisht natyrale, është krejtësisht një punë në të cilën Zotën edhe hoxhallarët priatarët e parë që kanë nisë prej lidhjes Prizrenit, gazime me të pashës, hoqë me Prizreni, i cili edhe ka qenë udhëheci i parë i gjitha trojeve tona natyrale, andaj edhe amaneti tyne, edhe puna atyne duhet mu quen vend. Pikrisht për këtë punë, që është duhet me rjatë situata, që është duhet me arë tërte kjo punë, jonë politikant, jonë udhëheci që duhet formatin më të mirë, pozicionin më të mirë, gjithmonë në aliancën që kemi me miqë tonë ndërkombëtarë të cilët fatmirësisht në rrugën tonë janë gjetur jashtëzakonisht shumë duke na kursyer prej gjithë aty në vrasjeve që i kemi pa që kanë ndodhur brenda Ballkanit ose paktën që i shohim edhe në botë që po ndodhin. Llogarit këtu që jemi komuniteti musliman evropian, edhe jemi njëjtë musliman se janë musliman në Francë, jemi njëjtë musliman se janë në Angli dhe gjithashtu në 50 milion në gjithë Evropën, neve jemi ata të cilët ky komunitet ndërkombëtar i cili i takon edhe religionit krishter, të neve janë ajo ngjetur dhe të cilët na kanë nxjerr, andaj pini llumit të cilin jo neve që kemi dashuruar, mirë po të cilët kuqshit ton neve na kanë pru deri në këtë pikë. Andaj prej lidhjes Prizrenit edhe deri në këtë pikë neve nëse dikush do të na pyeste a jemi shqiptar, neve patjetër që duhet mi thonë jemi shqiptar dhe s'ka kush do të keqë. Pse? Se tek e fundit Zoti ka përzgjedhur neve me qenë shqiptar. Andaj në momentin nuk na ka pyet Zoti apo dhe me qenë shqiptar. Në momentin kur na ka zgjedhur, nëse neve e anashkalojmë, nëse neve i mohojmë ato që Zoti ka përzgjedhur për neve, neve kemi mohuar edhe urdhrin e Zotit. Për këtë arsye edhe kërkesa jonë është krejtësisht natyrale, është krejt mrenda rregulloreve dhe është mrenda kuadratit normal. Ato që e tha edhe profesori ndëruar këtu para nesh, është shumë e vërtet që sërbët fatkeqësisht shpeshherë kanë ditur që me viktimizue vetën para faktorit ndërkombëtar, para botës, a në realitet me na bëhet dëm të madh. Në këtë kontekst i kanë bëhet dëm të madh jashtëzakonisht komunitetit musliman. Jashtëzakonisht kanë bërë dëm të komunitetit musliman. Prej shpërbëmjes së perandorisë osmane vetëm brenda qytetit Beogradit kanë ekzistuar 270 xhami që janë humbur, gjurmët e saj nuk ekzistojnë. Pa hiç këtu na që në luftën e fundit në Bosnjë 470 xhami dhe falltore të ndryshme janë shkatruar në mënyrë totale, domthonë. Shtoja këtu na që edhe në luftën e Kosovës, luftën e fundit Kosovës, por poshtë që e kanë dëmtuar infrastrukturën përgjithësi, për posë që kanë vrarë, për posë që kanë masakruar, për posë që i kanë bërë të nxeza që një krijesë njerëzore brenda parametrave normal, ose nëse pretendojnë ata që janë fejë, cili Zot i ka urdhëruar këto mi bo? Cili Zot? Andaj, neve shikë të tena 280 xhami të shkatruara, plus shtoja këtu na që kanë vrarë medresanta, shokun tim bankës ma kanë vrarë. Unë kam qenë vitin e 3 kur ka fillu lufta, dhe pikrisht pa bo kur gjon djali i ri, kemi qenë 6-17 vjetë kër e kanë vrarë, shokun tim të bankës. Dhe gjithë këto që i kanë bo, me gjitha ton prapë në pozicionin neve musliman, ose neve shqiptarë kërë e mi këtyje, sepse unë e sho si shqiptarë, si musliman, jonë gjonat të cilat jonë identiteti unë. Dhe neve kur kemi arë në pozicionin, asë një kishë dhe vetme nuk e kemi prekë. Asë një monument të tyre të trashëgimis fetare nuk e kemi prekë.
Neve kemi llogaritur që neve jemi njerëz me karakter, neve jemi shqiptar, neve jemi musliman, neve duhet me hec në bazë të asaj të cilën Zoti na ka urdhëruar që me qenë brenda parametrave të njerëzores. Pa marrë parasysh na kanë botë, na jemi këtu që mos mu hakmar. Neve jemi ata që pejgamberi ynë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam na ka porosit që neve pa marrë parasysh tjetër që na bojnë na me shtri dorën e pajtesës. Mirpo jo me harru ato që na kanë bën. Andaj si do të gjendemi në bashkimin kombëtar komunitet jon? Neve e kemi një mirësi që Zoti na ka garantuar në Kur'an. Zoti thotë në Kur'an, o ju që keni besuar, madhnoni Zotin tuaj, respektoni pejgamberin tuaj edhe ato që keni zgjedhur nga mes juaj. Bashkia Islame si në Kosovë, po ashtu edhe në Shqipëri, po ashtu edhe në rajonin e Preshevës me Dvegjës, neve i zgjedhim hoxhallarët ose mufti ton i zgjedhim nga mesi jon. Për shembull, problematik mundot me qenë, ose që se bëjnë problematik me dia tona. Neve nuk na zgjedhën as Arabia, neve nuk na zgjedhën as Turqia, neve zgjedhim nga mision. Pra mënoj për shembull në Greqi, në Shqipëri, atje në jug, janë ullatosi, vjen ekstra prej Greqisë i përzgjedhur, agjendën e tij e çon deri në vend ose ndoshta pa keq kuptim, a gjithmonë janë pa keq kuptime se dikund mund të pas përparsin, mirëpo tek besimi krishter, katolik, për shembull, aktualisht është i Maltës, i vendosur në krye të komunitetit krishter në Shqipëri. Kurse në Bashkitë Islame janë komplet mbrenda institucionit të mbrenda, domethënë popullatës që del prej njerëzve të cilët i përzgjat popullata dhe i vënë aty ku duhet. Andaj, edhe neve, çysh kemi me çan raportet? Raportet tona sigurisht edhe aktual edhe në ditët e sotme, as jemi vetëm shumicë ose pjesa dërmuese, unë kum pas fatin gjatë regjistrimit popullsisë në vitin 2011, kur është regjistruar popullsia, unë kum pas fatin me qenë pjesë e regjistrimit, dhe neve e kemi pa që 97% ata që kanë deklaru vetën, pa dhune, kanë pas mundësin aty me thonë, s'po du mu përgjigje, kanë pas mundësin me thonë, po janë deklaru pa dhune, pa Turku, pa Arapi, kanë deklaru që neve ndjejmë vetën musliman. Andaj nëse neve 97% e musliman, gjitha këto kisha që janë sot, gjitha këto monumentet që janë sot, në bazë cilës tolerancë, kush janë tolerantët? Edhe se s'po më pëlqen fjala tolerancë me përdor, po më pëlqen më shumë fjala bashkëjetesë. Në suaz të cilës bashkëjetesë, suaz të kujna, ne vogjallohet vazhdimisht edhe në trazirat e 2004-s të parët ishin myftia, edhe që duhen në institucionin e Bashkisë Islame, i cili me një randi bën një thirrje që me pas kujdes në raport me institucionet fetare, duhet me pas kujdes, edhe përkundër që neve në vitet 97, 98, 99, kisha sërbe i bekon të ushtarët për marrë me vra njërës, bile u thirke edhe nëmën të asaj se po e mbron botën Evropën krishtere prej islamizmit. Doan, tash, neve po dalim e një pozicion që bashkimi ynë në Shqipëri natyrale nuk besoj që i pengon, për kundrazi, mrenda kësaj Shqipërie natyrale ose mrenda këtyre trojeve natyrale, si cili ka me pas drejtën ashtu që ka, që e meritojnë. Nëse ndodhë, dëshira është tjetër ma ato që e thaje profesores e ndërume. Njërë po më përfolin në basë të asaj të cilën neve edhe aktualisht në gjumon tona, lutje tona, për vjafshme, lusim Zotin që me bon këtë Shqipëri natyrale. Mirë po gjithë më po thamë, ka ndruar koha prej atëherë kur jemi coptuar në kohën e Stotit. Sot kemi miq, kemi Ta, po. A do thotë kjo nëse eventualisht po zëm se po bashkohemi, që duhet të kultivohet urrëtia, për faktin se urrëtia na ka prur deri në këtë gjendje. Na duhet megjithatë besoj që ta kemi një çështje tjetër kashi aty në që kanë sjell situatën që ndarja të bëhet zgjidhje. Unë mendoj se ajo që tha pak më parë është esenca e problemit, bashkëtesa në një situatë të tillë. Po e zëmë se pëmbesin 50.000, 60.000 sërbë. Si duhet më sjedhë na kashja tyne? Na nuk duhet më arrua të që kanë dohet aty, absolutisht këtë drejt. Por që ka duhet bëjmë që ata të kuptojnë se jenë qytetarët barabarë si kurse gjithë tjertë. Ata që tha të jarrujmë pra gjitha institucionet fetare, ta kanë një tratim të barabarë, të ndinë vetën komod në hapsinën ku përjetojnë. Sa kemi ne gatishmëri që këte me të vërtetë? Ta bëjmë dhe të sillemi në përputhje me pritjet edhe të tyre se në një situatë të tillë nuk na kombinon neve tash të sillemi sikurse që në sjell ata për para 20, 30, 50 apo 100 viteve që i përmendët ti. Pikrisht në parimet islame dhe nëse prapo kthehem të kaluam, nëse shohim popullin shqiptar, pikrisht edhe musliman, mbrenda këtyre trojeve në momentet më të rrezikshme të Evropës kur jo, është kërcënue shfarosja hebrejnëve në Evropë, i ka strohue.
Pikrisht në bazën e kësaj tolerancës që kanë thirë hoxhallarë të asaj kohë, kanë thirë muslimantë të asaj kohë, kanë thirë edhe priftinë të asaj kohë, që duhet më rujt, do më thonë, jeta njërzore. Andaj edhe mërenda një vendi ku ka musliman, e kanë për obligim me rujt jetën e të tjerve, pa marë parasysh fa religionit të kojnë. Kur Muhamedi a.s. i urdhonte me dal luft për mbrojtje, se e dim që në gjitha formatet, vrasja në parimet islam, është më kati maj rëzikshëm, edhe më kati parë që është bo. Mirë po, dhe njerë detyrosh, për shkak që shemëllë rasti kur erdhë Serbia këtu me nësulmu neve është problemi nëse mbrojmë pragun tonë edhe atë dhe unë tonë, është kretë mërenda normale dhe Zoti ka me nashpërblye. Mirë po, edhe në luft kur del, parimet islamet që sot është edhe konventa Gjenevës, edhe konventa OKB-s që i ka këto parimet marrë me prej fejës islamet, i ka të bartë me mërenda kornizës vetë. Për shemëllë, kur dini luft, pejgamberi ka thonë, keni kujdes, mos digjni pemë, mos vrisni fëmijë, mos vrisni pleqë, mos vrisni gra, mos vrisni priftrin ose njerëz që janë përkushtuar feve të veta, ose mos digjni kisha, e mos vrisni murgjër, mos vrisni murgesha, e tjerë gjitha, domthonë, këto janë briljante, parënimje 440 vjetëve, janë thonë, të cilat janë edhe aktualitet i joni që duhet mi ekzekutua dhe duhet mi marë në formatin që ne këtyne 50.000-ve që po i përmend ti, ose sa do që t'jenë mrenda trojeve tona, neve mi u tregua që neve bashkjetesën, prap do t'a vazhdojmë, neve jemi njerëz që dimë fal, dimë shtin, sepse Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kur është kthye prej Medinës të Mekë, çfarë tha? Tha gjithini të falur. Gjithini të falur. Andaj edhe neve do t'i falim. Po gjithmonë para po thonë, ne do t'i falim gjithë. Po harresën nuk do ta bëjmë. Sepse një popull që harron një gjë e kaluaj pas. Po ndryshe edhe po përfundoj edhe një herë me këtë pikë, unë po them që asgjë të keqe nuk mendoj që do të ketë prej një Shqipërie natyrale. Po gjithmonë në koordinim me miqë tonë ndërkombëtar. Anashkallimi i miqëve tonë ndërkombëtar ka me na bo problematika të mëdhaja, të cilat do të na kushtojnë gjenata të ardhshme, të cilat fatkeqësisht sot unë djalin tem s'po mundim me bind, po thot bab ku dallimi mes flamurit të Kosovës, pse ti pedon Shqipninë më shumë e unë pedu këto më shumë. Po vetëm ka filluar ajo ndjenja e ndarjes fatkeqësisht që nuk problematika është. Kom pas fatin me qëndrua dhe imam zvisët për disa vite. Parëmënoja atjena t'ja qesi vetëm flamurin shqiptarë dhe kuronin këne menion, të dhush, na që ta jemi, ju mëra. Du t'mi jaspjegu e fmis tonë që ka është Shqipëria, që ka po kërkojmë neve. Du t'mi jaspjegu kuronin, jo vesh me lonë kuronin zban me prek, po du t'me mara i donës për njerëzit. E për këtë asu edhe neve krejt punët e harit dhe të mirat si shoqëri, si bajsis të ome, jemi ofër që t'ju përgjigjemi për si cilën kërkesë që kanë. Zotën edhe medreseja, edhe Xhamia Gazimia me të Pashës, forumet e LDK-s që janë majtë, Këshilli për të drejtat e njerëzve, janë themelu pikrisht prej medreses. Edhe Xhamia gjatë pushtimit luftës janë shëndruar në shkolla, pikrisht edhe i ka pikirat, po thonë kushtimisht kështu në pushteti sërb dhe i ka djek 218 Xhamia këtu përfshirë medresë. Si kemë luftë e rolin e strehimit, sidomos të grave dhe të fëmijëve, në çdo luftë, me sa kom qasje unë. Jemi në minutat e fundit të pjesës parë të emisionit, por profesor, e dim që ëndër është e gjithve që të kemi një Shqipëri të madhe, ashtu si që të cekët jo disa natyrale, disa Shqipëri të madhe, po cilë është realiteti politik i Prishtinës dhe Tiranës zyrtare faktikisht në këtë drejtim? Këtu realiteti politik nuk është në nivelin e pritjeve të dyanshme, por më rëndësishme se realiteti dhe pritjet që ka Shqipëria dhe Kosova është më rëndësi ajo që tha fëmia, qëfar është gatishmëria e faktorit ndërkombëtar që një zgjidhje të tillë ta bën realitet dhe sa është kjo interes edhe i synimeve të përbashkëta që i kemi edhe me Serbinë drejt Bashkimit Evropian. Pra, mënyra se si do të bëhet kjo është për mua shumë e rëndësishme. Në këtë kuptim, të jem shumë konkret dhe i shkurt për faktin se kemi pjesën e dytë, nuk shpresoj se kjo mund të ndodhë për arsye se dallimet janë të natyres geostrategjike të cilat nuk te kalohen brenda NATO-s, duhet të bëhen shumë ndryshime në raportin ndërkombëtar geostrategjik, nëse ne mund të hymë lojës për të përfunduar me sukses. Së dyti, kemi një diversitet të theksuar kulturor. Realisht, në raportet tona, unë po pajtohë me nisin, dhe përthonë, ne duhet të kuptojmë se kanë ndodhë krimet këtu, jemi të gatshëm që të falim, që është pjesë e madhështisë se cilit kom pra dhe kombet shqiptar, po në anën tjetër, ne jemi të vetëdijshëm se nuk kemi të bëjmë tash me mos njohurin e njeri tjetit, kemi të bëjmë me njohurin
shumë të mirë të njëri tjetrit dhe kjo është arsye pse kemi ardhur këtë gjendje. Por kjo do të thotë se nuk kemi gatishmërinë që ta durojmë njëri tjetrin nëse nuk duam njëri tjetrin. Po mos ta urrejmë njëri tjetrin, kjo është minimumi i pragut që duhet me qenë arsye eventuale që të ndodhë një skenari të tillë. Dhe e treta që është shumë e rëndësishme dhe po anatemohet kohët e fundit për arsye të qëndrueshme, ne kemi një leadership politik në Serbi i cili është autoritar dhe nacionalist, e një të gjë pak a shumë apo mbyrë të ngjashme po ndodhe me liderët politik në Kosovë. Pra, derisa të kemi liderët politik të tillë, unë nuk besoj se çështja e bashkimit kombëtar duhet vetëm sa për të manipuluar me opinion, me bua spina në kuptimin e interesit për të matur rejtingun publik që e ke. Çështja e bashkimit kombëtar është proces i natyrshëm dhe duhet ta ketë drejtimin e duhur në përputhje natyrisht me interesat të ndërsjella, por duke respektuar gjithsesi edhe gjithë faktorët tjerë të cilët nuk mund ta kundërshtojnë një ide të tillë për faktin se ne përkundër gjitha dallimeve që i kemi me Serbinë, së paku formalisht, e kemi një ide të përbashkët, bashkimin evropian. Dhe nëse kemi këtë ide të përbashkët dhe nëse synojmë në integrimet evropiane, në bashkimin evropian, në bashkimin e shteteve, nuk mund të jenë të ndarë as shqiptarët as serbët dhe kjo do të ishte kalpopër do thoshte mundësia më e mirë për të krijuar një hapësirë të klimës të tolerancës dhe durimit të ndërsjellë, duke respektuar natyrisht interesat të ndërsjellë. Po, kur jemi te liderët nacional, pikërisht kemi edhe temën e dytë, pra urrejtja nacionale, siç e keni parë gjithë, besoj që deklaratën e kryeministres serbe, e cila na ka targetu sikur popull që vim nga mali. Kjo ka bërë buj edhe në opinionin e brendshëm edhe të jashtëm, po fillimisht juftoj që të ndjekim deklaratën e saj dhe kthehemi në studio që ta komentojmë së bashku. Pra, shikues nderuar, ndjekim deklaratën dhe kthehemi në studio me pjesën me 30 minutën e fundit, pra me pjesën e dytë të emisionit. Ono što mene najviše plaši, što imate posla sa racionalnim ljudima, sa najgorom vrstom populista, sa ljudima, mislim, koji jesu i bukvalno izašli iz šume. To su ljudi, neki od tih su ljudi, teroristi, koji nisu osuđeni, bili su optuženi, bili su u Haškom tribunalu, nisu osuđeni samo zato što je u tom procesu, što su svi svedoci pobijeni. Pra shkues të ndëruar, pas 7 vite dialogim mes Kosovës dhe Serbisë për normalizimin e raporteve, por shihet edhe në bazë deklaratës që nuk kemi ndonjë normalizim, pasi që kryeministrja e Serbisë leadershipin ton e quan si popull të ardhur nga mali. Këtë pjesë dy duat vazhdoj me Hoxhën, i cili duat nga tregoj se si e trajton urrejtjen feja islame. Deklarata që dëgjuam, Zotën e njofshme, nuk e kemi sefte që po dëgjëm, do më deklarata ti tipi po vazhdojnë, une e pash djene se zgabojnë mediume, Ivica Dačić që i merë shkru në Kosovo në për tola, do më për 100 dolarë dhe shpërndonë. Po, fatkesish, do më dhonë. Me gjitha ton, neve dumi synime tona, rrugën ton, mos me nga shpërqëndru e këta që farë thonë. Neve kemi synime tona, neve kemi objektiva tona. Neve si popull i kemi aty ku po dëshirojmë emri. Andaj nëse e baraspeshojmë ato çka ka thonë Muhamedi Alisabson. Muhamedi Alisabson i kanë thonë ti je i çmendur. I kanë thonë ti je magjistar. I kanë thonë ti je kriminal. Gjithë pa fjalët e mundshme më të rrezikshme. Pak përshtypje i kanë bërë. Domthonë synimi i tij ka qenë brenda 23 vite me përmbush ato që ka ardhur prej Zotit. Edhe neve një kohort, sa më rëndësi çana thonë këta, një objekt, një periudhë tranzicioni prej këtu ku po dëmë emri, një falsynimi që e kemi, pa marë për asysh që a thonë tjerët, neve dumi me mri, dumi me arrit të pika jonë, të synimi jonë. Me gjitha to, po qëfar thot islami për urejtjen? Ska, feja, islam o fej globale. Zatën edhe kur ka zbrit më ardhën e pejgamberve, sepse feja islame i njef faktikisht e njef realitetin e religioneve tjera, e njef krishterizmin, e njef hebraizmin, i njef gjitha fet, qofshin qelore, qofshin ato toksore, i njef si realitet. Me gjitha to, prej ajeteve që kanë zbrit, Zoti ju drejtohet njerëzve, gjithmonë, as jo, o ju Arap, nuk ju drejtohet, se shpesher është formuluar kjo, ju që ini musliman shkojnë në Arabie, bëne këto, jo, nuk ju drejtohet, Zoti, o ju Arap, po ju drejtohet, ose o ju që kini besue, ose o ju njerës. Këto dy format ju drejtohet. Edhe pikrisht, kur të vijet e format tolerancës, ju drejtohet o ju njerës. Edhe kështu i thot, o ju njerës, neve ju kryuan prej një babe dhe prej një nane.
ju bon popull e fise që të njihni ndërmjet vete. E s'ka dyshim se tek Zoti më i mirë është ai i cili bën punët më të mira. E Zoti është hollësisht i njohur për ato që e keni në zemrat tuaja. Tash nëse vetëm pak analizojmë, s'duhet shumë këtu na më kon thellësisht. Zoti neve na ka kriju prej një babe, prej një nane. Na ka bë popull e fise që të mund njohë ndërmjet vete. A thu, është për zgjedhje jemja me qenë unë i bardh. A është për zgjedhje jemja me qenë unë i zi, a është për zgjedhje jemja me qenë i gjatë, i shkurt, me qenë shqiptar, me qenë bosnjak, me qenë amerikan, a është për zgjedhje jemja? Jo. A është për zgjedhje jemja nëse du të me ra shi, du të me ra djel? Jo. Për këto hiç nuk kom e dhonë logari, ka shi Allah ta zogjel. Nuk kom e dhonë logari. Mirë po, nëse ti përqeshish pikrisht në këtë drejtim, pa dyshim që kemi dhonë logari. E përqeshja, nëse fillon në mund Zotit, ala gjunaj është më i madh. Sepse në mund Zotit jo mbohë shumë, apo shumë krime. Në mund Zotit jo mbohë shumë luftra. Edhe për kundër që kanë ndruhë destinacionit, tash bën luftra ekonomike, bën luftra territoriale për pretendime të caktume, me gjithë ato e pështjallin edhe me emnin e Zotit. Mirë po nëse vërtet është në emnin e Zotit, dhe ti po vret, po mbyt, po bën krime, atër pa dyshim që edhe përgjësia ka me qenë më nalë. Zotit, me një hadith kutësi, kështu nga profetit Muhammed a.s. thot, o Muhammed, për më mësu musliman, thot, une ja kam ndaluë vetës pa drejtësi. Ata edhe ju e keni të ndaluar ndërmjet vetë me i bën njëri tjetrit pa drejtë. Pranoj në far niveli Islami e ka ngrit, domethënë çështjen që nuk guxojmë me pas urrëtie ndaj tjerëve. Pikrisht njeriu i parë që e ka thirrë ezanin, fytyrën e tokës ka qenë një njerëj i zi, çu është Bilali radhiyallahu anhu. Një njerëj saqë shokët e pejgamberit e kanë ndalluar, kanë thonë gjendet në mesin e ashabëve të shokëve të pejgamberit sa pikrisht si ku një plumb të bardh me fut një plumb të zi me fut mesin e plumbëve të bardh. Mirë po, ja privilegji ku është. Ja ku dallueshmëria. Domthon, andaj edhe në baza nacionale, edhe në baza fetare, edhe në baza të ngjyrës. Çfarë do gjon që ka kriju Zoti, ti me marr me përqesh thot Zoti, keni kujdes një popull që e përqesh një popull tjetër mundet me qenë më i përqeshur saj. Sot neve shemull shemë që dikush sot na jemi populli ma i privilegjuat a tjetri, ose a deklarata ju kini arpi mali, pikër ishë na jemi të maleve, njerëzit ma të mirë, njerëzit ma të bukur, njerëzit të cilët kemi zbrit për këtune maleve dhe ju kemi të regu kush jemi ne. Po ta këthim në civilizim që a do me thonë, a e civilizim ju që erdhët vratë, mytët, neve të pak nësë kemi pas pretendime me i bo kërkuj dëmë, se e njef popullin shqiptar bota kur dëmë si ka bo kujna. Andaj, nëse civilizimi ju është ai, e jo një është shumë regull, jemi të maleve. Jemi njës të maleve. Jemi njës të cilët e dojmë natyren, dojmë krimin e Zotit, nuk i bekojmë njerëzit me dalë luftë dhe me luftu dhe me vra njerëzit. Pikrisht ishin edhe deklaratat e hoxhallarëve ishin të parët, kur ende nuk ipshin politikan tjerë deklarata, bashkësia islame, miftiju, gjithë ta ipshin deklarata që shkur janë vendet e arabe lufta, nuk në takon neve. Ishin pikrisht këto, pse? U thirrshin bazë të ajetit kuranor që jeta e një njeriu është sa vlera e gjithë dynjas. Gjithë botës. Dhe vrasja e një njeriu është si vrasja e gjithë njerëzimit, kështu thot Zoti në Kur'an. Me vrani një njeriu është si me vrarë gjithë njerëzimin dhe me shpëtu një njeriu është si me shpëtu gjithë njerëzimin. Lutam, tash nuk është specifikuar aty na musliman jo musliman. Andaj, nëse jemi në këtë kuadër, Islami padyshim që ka dalë me prej klopave, po thom ka dalë prej klopave dhe është pikrisht në pozicionin që e ka marrë flamurin dhe gjithmonë është i pari, ai i cili del e lufton këtë që po ndodhen gjithë kjo amulli, gjithë kjo tollovi dhe gjithë këto deklarata që dalin. Megjithatë, neve pi pozicionit si musliman dumi me qenë të gatshëm, dumi me qenë të gatshëm që mos më i tolerua këto që po ndodhin. Tash mundet mu bo një pyetje me siguri prej panelistave që çështë parashë Islamin masën penale për ato i cili pikrisht del edhe jep si deklarata ose nxitën kësi urrëtie. Mos penale në mënyrë direkte nuk ka. Mirë po ju ka lënë krejt procesi qysh e ndan gjykatësi, qysh e ndan kadia, nëse do të kishte shëriat. Sepse të na shëriatin e menojnë që veç mi aprej do, njo, ka për shumë regula, për regula kjo është një mas penale, masa tjera janë, krejtësisht tjera. Andaj, mas i veç po jetojmë këtë tokë, mas i veç po jetojmë vendin ku i themin e Evropë, edhe kërkohet një civilizimi jashtë zakonshëm, na kemi si musliman që kam afruat civilizimit evropian. Kemi që kam i afruat. Sepse nëse vërtet një musliman është vërtet musliman, për një me musliman, do më thonë, jo musliman vetëm emrin me pas,
Për një me, i kompletuat me ato musliman, mos u brengos. Nuk ka me pas as urrejtje, as nuk ka me pas inat, as nuk ka me pas, gjithmonë ka me qenë edhe format e debatit. Edhe gjitha që ndodhin, ndodhin vetëm për përfitime, edhe vetëm për bashkimin, për ofrimin e njerëzve, sepse tek Zoti i Madhrishëm, neve nuk mundemi qenë njerëz as në xhenet, as në xhenem. Neve mundi me thonë që kjo punë nuk është e mirë të Zoti. Dëgjova një deklarat një kolegës tim shumë bukur e tha, dhe po e citoj edhe njerë, ma vështirë është me shkue në gjenem, se sa me shkue në gjenet. Kështu, ma vështirë është me shkue në zjarën, se sa në parajsë. Sepse gjitha punët që i bosh në parajsë me shkue janë gratis, apo me shkue në zjarën, gjithmonë du të me dhonë deklarata tipit kësaj bombastike, ose me dhonë deklarata urejtëse, ose me dhonë pare, ose me shkue në përrugë të këshia, për me mri. Andaj, edhe Zoti është ai cili i donë falësit në shumë vende, thot, Zoti është me durimtarët, Zoti i donë falësit, puna ma mirë është falja, etjere, etjere, bile, Edhe nëse për një me parasyve nuk mundesh me dasht. Parasyve nuk mundesh me dasht. Ato që e tha profi dhe po përfundoj nëse më lejoni, tha, bilet pak të neve marrëdhënia du të mi pas në aspektin njerëzor. Bilet pak të në aspektin njerëzor. Kërkesat, nevojat, gjithmonë që ndodhin që duhet mi pas. Për ndryshe, atër po bëhet një hallakam edhe neve po bijem në shkallën e të tjerëve që na vranë. Jo, neve jemi dalluat. Për këtë arsye muslimanët falin. Falja është puna më e mirë që njeri ju e bën këtë fytyrë tokës edhe urrejtjen që e shehet, thot profeti edhe po e ka thonë formën të prerë, thot nuk ka besu kërkush prej nesh, për derisa ato që donë për vete nuk ja dëshiron të tjerëve. E që leadership ju në faktikisht duhet me falë kryeministrën fjalë për ato që na ka etiketu? Unë e po menoj që leadership jonë mos mi avu veshin. Me falë ose mos me falë, pak rëndësia, pak intereson asaj nëse e falë ti ose nuk e falë. Ajo ka thonë ato në për konsum të mrenë që mos e tjashtë, pak rëndësi ka. Por neve mos mi avu veshin, neve punët i kemi me miqë tonë, neve vazhdojmë pa na breja ta që apëthoj. Mirë po gjithmonë hilët, dredhi, dinakrit e tyre, mi pas parasysh, mirë. Sonja, bity që si e vlerësoni deklaratën e kryeministrës në këtë rast, a mund t'i rincohet në një procedur që mund të merë dhe pasoja juridike? Spori, Brnabiç tregon edhe njëherë se është i pasor se e Miloševićit, edhe në qenjen e saj është një urrejtje e fshehur, e cila se kërën këtë rast ka shpërthy, edhe lideret ta në qunë njerës për molit. Mirë po mandin nga pjesa që e poshqe dhe që se televizion, ajo thot, këtu sigurisht i referuat Zotit Haradina edhe Fatmir Limajt, sepse të dytë ka qenë pjesë e procesit të tribunalit të Hagës, edhe njëtë a thot se po këta persona, të cilët kanë qenë tribunal të Hagës, i kanë eliminu për qujën juridikisht gjithë dëshmitarët, edhe në atë kuptim e ka, dhe me thonë, jë ndorë të pafajshëm. Me një fjallë, sepse dje lexova dhe më interesoj, kjo e kështë e thonë këto në prezencë edhe të disa përfasuzve të BE-s, dhe me thonë, nuk është një deklaratë e rastësishme. Po, sigurisht, ju falje, po mandej është platforma e Serbisë, është platforma atyre, është platforma e cila e ka një strategji ku dënë me dalë. Kur thot kjo nuk flasë me njerës të molit, pa përmend me emra, por na e kuptojmë, për i referohet të tre liderve tonë, nga se janë pjesë e dollë nga si pjesëtarë të ushtrisë qimtarë të Kosovës, ajo dënë të thot ta përforcën pozitën e vetë si Serbi, tash në lidhër me proceset që kanë më zhvillu në gjykatën speciale në Hagë prapë. Ajo me qoftë. Kjo është platforma dhe strategjia tyre. Djele dzova se njëta, me që se ne nuk kena reagime tashtë bashkësisë evropiane. Nuk kemë reagime s'poku me sharu, s'poku me atërjek një vretje ashtu kolegiale, ndërshtetrore. Ma ndi kjo thëtë, në lidhër me qështjën e statusit Kosovës, djele dzova, thëtu në bisedoj sepse Kosova ka profesora me cilët biseduat, për ju me njerës të luftës. Ju dedikot këtyne. Profesore për me bisedu. Djele dzova, po. Në këtë kuptim, na tash, na nuk kena mardhënje bilaterale me Serbinë, i vetëmi sankcion nëse mund të themi, ligjor që i bëtë, për ndryshe për këtë deklarim nuk mund të inisosh procedur, po
Edhe në rast të tjera, për fatin e keq, Kosova ende nuk është pjesë e Këshillit të Evropës, në mënyrë që të kishëm pas mundësi s'paku në gjykatën e Salzburgut të iniciojmë procedurat tona, të cilat ndodhin pas shkatshmërisë kur i shfrytëzojnë mjetet juridike brenda shtetit, edhe si e tillë kam qenë pikërisht prap prej miqve tonë evropian, edhe ndërkombëtar, kemi miqë si Delia Azez mesin Evropës duke na sjell shumë pasoja të këqija. Mirë, por në këtë rrethon, në aspektin ligjor, nuk ka ndonjë sanksion që do t'i bëhej Brna Biç lidhur me këto deklarata, përveç kësaj që nuk pas kam qenë në dieni i Belul që ka shpall përsa në më grada. Profesor, a është urrejtja nacionale ideologji apo metodologji e veprimit politik? Pyetje me vend, por të ndërlidhe me këta që tha fëmija, realisht, deklarata saj është spërfaqe e nivelit të politikës aktuale të leadershipit politik në Serbi. Pra, si e tillë, ma tje përflet për nivelin e tyre primitiv, si sa që flet për ata për të cilët kjo destinoj, realisht, më thëmë për liderët kosovarë që s'duhet na t'i mbrojmë për shumë arsye, por tash nuk është teme kësaj kjo qështje. Pyetjen që parashtrove është për mu substanciale, për arsye se qështja e qasjes e Serbis ka shi Kosovës, ma tje për është qështje ideologike, për arsye se përmes nacionalizmit ndaj shqiptarve, është kryu edhe mobilizimi i tërë strukturave, institucionet të Serbis, dhe përmes mobilizimit është kryu platformat të cine përmendi fëmija që ka pas përsynim që ideja për kryimin e Serbisë së madhe tjetë ideja e cila i homogenizon Serbët, por me pretendime hegemoniste. Pra, do thotë, platforma politike e tyre ka qenë të mlidhemi bashkë për të marë teritorë dhe atje ku është varë i fundit i Serbit. Prandaj, nuk ka qenë rastisht majo ideja e Shesherit, e cila ndërlidhet me këtë koncept, se ideja konceptit Serb është të fitohet Karlovac, Karlobag, Virovitica, dhe më thonë, ku është edhe varë i fundit Serb, aty duhet të jetë edhe toka dhe shteti i Serbis. Pra, është një platformë, dhe njëtën kohë si platformë, dhe si ideologji, me të cilin i kanë mobilizu masat, i kanë homogenizu masat për qëllimet përbashta, dhe kanë pas pretendime dhe kanë ende pretendime hegemoniste për me marë toka tjera ku s'kanë qenë kur, ndoshta edhe po pretendojnë me qenë, tregon se nuk është punë që ka të bëjë me rastësi, por është një paraprgatitje, të them, strategjike e politikë bërësve kuptimin afatgjatë. Kjo është një. Ndërkësh metodologjia ka qenë e llojshme. Shiqoni, Miloševiqi ka përdor ideologjinë si metodë fizike. Pra, armata Jugoslave e ka shëndru në armatë Serbisë dhe e ka kthy kundër gjithë republikave dhe krajinave. Armata ka qenë e gjitha republikave dhe krajinave, kombe dhe komësive. A e shëndroj në armatë Serbisë. Se pretendimet e Miloševiqit dhe kësa ideologjie kanë qenë që Jugoslavia dikushme të përfundon si Serbia madhe. Prandaj, ka qenë koncepti edhe ideologjik që ka përdor realisht armaten si instrument për realizimin e synimet të tjela. Po Miloševiqi shkoj, tash Aleksandar Vučić prap po përdor mjetin paqësor. Tash dialogun e ka si mënyrë se si pretendon për ta realizuar atë që nuk pati sukses me bë Miloševiqi. Prandaj, mund të themi se nacionalizmi realisht është edhe si ideologji, edhe si metodologji e cilë është përmend dhe përdor sa herë që ka pas nevoj. Jo rasisht pra, ju, se cili edhe gjinata të reja din që historikisht është kriju miti për Kosovën. Për këtu dëshoj t'jem shumë korekt edhe kashi kësaj teze se Serbia përshkak të mitet nuk është ende në gjendet balafaqohet me dëvërtetat dhe shkacit që i ka shkaktuar këtë përmbysje edhe në Serbi në raport me tjere, se nuk është problemi vetëm e Shqiptarë. Si ku të ishte me Shqiptarë, ndoshta shumë afshtit do të arsjetonin vetën, por kemi të bëjmë me shumë agresionit që i ka po gjithandej në ish Jugoslavi. Dhe miti për Kosovën është pjesë edukatës simbolik e cila hynë në arsimimin dhe edukimin e gjitha gjeneratave dhe bartet nga një brez në brezin tjetër. Dhe pikrisht miti për Kosovën realisht në ka si edhe në një situatë që dhe ne
për fojën e mitit të Serbisë edhe të Kosovës, mendojmë se edhe Serbët thjesht jenë të pandryshushëm. Edhe na kemi kriju një apotheos se edhe Serbët janë të pandryshushëm. Pra kemi bo mitin për Serbët se janë kur është në pyetje Shqiptare dhe Shqiptaria, ata gjithmonë mendojnë keq. Pra urretin e kanë si një stigmatizim të saj. Jo rasisht, një nga shkrimtarët më me renome, nobelist Ivo Andrić, nuk thotë rasisht, si një pjesë të sentencave e cila përmendet gjithandej, është në tokat e urrejtjes, pra si që është Balkani me ndonë. Masë shumë të urrejen ata që nuk din të urrejnë. Pra, që është e urrejtjes bëhet pjesë edukatës, dhe veçmas shqiptarët në spikam si një, ta them, komunitet i cili, si që tha dhe bëna biqë, ndoshta stigmatizohet se ka dalë më tepër nga mali, ndonëse kjo i referohet më tepër leadershipit politik. Dhe në këtë kuptim, mendoj se zgjidhja eventuale apo kalimi nga kjo gjendje mund të bëhet vetëm nëse ka gatishmëri para se gjitha Serbia dhe Serbët ta bëjnë demistifikimin e mitit për Kosovën dhe për shqiptarët. Tha, nuk, na do t'i ndihmojmë për asë sa ka nevoj, e nisi tha që duhet edhe feja t'jep kontribut në kuptimin e akomodimit të tyre si qenit të barabarta nga se kjo është qështje jo vetëm e të lirive drejta apo dhunti e Zotit, pra dhe më thonë është qështje që ka të bëjmë me qeni njërzore. Dhe në këtë kuptim, besoj se demistifikimi i mitit për Kosovën dhe gatishmëria tyre që të balafaqohet me shkaqet pse i kemi këto raporte, është si parakusht që me të vërtet të tekalohet këtë gjendje dhe eventuarisht nesër pas nesër të vinë në situatë që krijojmë një koegzistent, bashkëtesë që tha, që ta nëse kujtë tjetër tolerojnë njëni tjetrin kuptimin e respektimit të gjitha aty në problemet që janë shkaktuar duke marrë parasysh pra përgjegjësinë për veprat penale të cilat kanë ndodhur. Ne kemi rastin e fundit, për shembull, është interesant, dhe një minutë, ndora ta bëj një digresion, është interesant. E kemi dënimin e këti zezdanit që kishte vrarë tre vetë në zhegët të Gjilanit. Ishte 15 vjetë në Martezi, ishte dënu. E ke këtë informacion? Jo. Për tre të vrarë në Gjilan, kohën e lutës. Shqyqoni, për e të rëve vetëm diçka. Unë kam në arkiv, jem duke përgaditu një punim, për kohën e 1907 ka qenë konzul në Gjilan, ka qenë Milan Rakiqi, një sërb poet, për dhe konzul sërb. A dini që ka shkru në depeshat e tyne që ka dërgu nga Gjiljani, pra nga Zhegra, këtë region e kam bëllu. Thot, i dërgon pushtetit sërb atër, në 1907, tri depesha i qanë. Thot, mos në dërhyn pushtetit sërb në Gjiljani. Nga se, shqiptarët jetojnë në harmoni me sërbët, ja kanë dhënë besën dhe ata i besën njëni tjetër dhe kanë respekt të ndërsjet. E lutë pushtetin në vitin 1907, mos me ndërhyn në Gjiljani. Ne jemi në vitin pra në shekullin e 20, njeri pra i ka vra tre njerëz në Zhegër në Gjilan. Qëfar këthimi prapa? Pra, në po flasim për normalizimin, për 7 vjetë dialogime, shtu më ratë. Pra, Serbia realisht nuk ka gatishmëri të balafaqohet me shkaqet pse thjesht e ka urrëtin si pjesë të edukatës veçmas ka shi shqiptarëve. Dhe me këte, besoj se duhet ta kemi një epizod që përmbyll këtë kapitin, duke insistuar vazhdimisht gjithmonë se nuk mund të kemi edhe bashkëtesë edhe tolerancë nëse nuk kemi ballafaqime të vërtetën, pra nëse gjitha ato të bëmet, kjo disa herë fëmia ndërhyni se Serbia i ka pagu, nuk i ka pagu Serbia gjitha dhe është problemi se sikur ti kishte pagu gjitha ato, do më thonë logari që i ka shkaktu si dëme gjithandej, mendoj se ndoshta kishë fillu një procesi demistifikimit, një katarz e cila do të hapë të mundësin e qasive normale kashitjerve. Dhe nëse... Ka pagu që Serbia, kjo Serbi duke qenë, qëfar është edhe sëtë, edhe në këta minuta kërë përfolëm, bëri që kritë bota qohet ku tërsoj dhe ta përbardojnë. Ajo është e vërtet. Atë kuptime, thash. Ajo është e vërtet. Sepse realisht ka qeni shteti fort, ju e dini, jeni profesor i kësaj lamie, ka qeni shteti fort edhe në moment kërë që kundër kretë botës e dima dhe se ka të dukte, kundër natës edhe kretë edhe aje një farmyre i pagujtë se pëzo buur armike e bashkësisë ndërkomtore, në këtë kuptime thash. Në qenë që e mborëm si lajtë motiv deklaratën e Bëna Biçkës, unë mendoj se vetëm po du me arë në një konstatim se nga kretë kjo që pëndodhë, Serbia për të regonë se ka zhjedhë ma tjepër të kaluarën si sa të ardhmen. Kjo është esenca, mesajë. Demistifikimi bëhet nëse ti, shë që, të kaluarën, asë unë, asë nërë, asë ti s'kemi marë pjesë.
kanë dohë përmërësisht për nesh, apo jo? Po, kjo që po dhe me botarme, kjo më varët e për te, për isaj, për nisit e për meje. Pra, Serbia duhet të kuptoj se, nëse dënë, me të vërtet, me shku bashkën në Evropë, duhet të cilët ndryshe, nuk mundet më cilët si në shekullin e kalum. Për ashtim të Milan Rakicit që përmenda. Duhet me cilët, do më thënë, Serbia duhet të azjetë të armën, jetë kaluarën. Kjo ende nuk është liru nga kaluara. Do më thënë, ajo ka trysni dhe vuan nga kaluara dhe kaluara është pengesë shumë e madhe për të armën tonë të përbashkët. Pra, duhet demistifikimi të bëhet në këtë proces. Tu duhet të ndihmojmë ne, pra sa kemi nevojë dhe mundësi të ndikojmë kuadrat të sërve që kanë betë këtu, që aktualisht nuk kanë gatishmëri, për shkak se janë shëndruar në instrument të Beogradit në fajin tonë, duhet ta themi, po në anën tjetër duhet të ndërkombëtar të ndikojnë në Serbi se ajo nuk mundet në njëjtën kohë me andru dhe me dashur Rusinë e në anën tjetër me pretendu me shku në perëndim. Kjo çështje duhet mu pastru. Serbia ka nevojë për një katarz dhe demistifikimi në raport me shqiptarët është një arsye që unë nesër, së bashku me ty dhe tjerët, mos ta bëjmë mitin se serbët janë pandryshueshëm kur është në pyetje çështja e tyre ndaj shqiptarëve. Jo. Do më thonë, urnoni jep një arsye që ne bashkarisht krijem vlera. Dhe në këtë kuptim mendoj se është procesi më i lirë drejt shqiptarëve. Është diçka. Dhe unë pagesa e vërtet që po mendoj unë që Serbia duhet me pranua ose pagesa e vërtet që duhet Serbia me bën, është fillimisht me i pranua të gjitha ato që i ka bën para rancit të tyre. Që i ka bën në raport jo vetëm me ne, po në raport edhe me miletë të tjera ose me popujt tjerë që i ka bën ne për realitetin e vërtet. E dyta, pagesa on duhet me pranu realitetin që po ndodh mbrenda Kosovës, sepse të drejtat e komunitetit sërb mbrenda shtetit Kosovës janë jashtëzakonshme. Donjëherë janë i tregova më herët në orës ku para emisionit thash nivelin master ku grymë trashëgimin kulturor dhe besoni që status special që kanë monumentet e të trashëgimisë fetare sërbe mbrenda Kosovës është e paprekshme. Për shembull atje i bën mendja hije të ne thojmë në qytet popit sërb aty në atë kisha shumë premtës vjen ambasadori amerikan ky nuk ja çel kishën me hymranda me pa. E ka bëtë mund, po du me thonë që këta aktualisht du të me pranu realitetin, qoftë se ta shpopunojnë paralel edhe qeveria si e Serbis, edhe unë në tjetër kisha sërbe e ka sistemin e vetë, dhe të dyat nuk po dalin për aty në thojzave që e kanë kryua, e kanë akumulum me ko. Andaj pagesa vërtet është me pranu realitetin Kosovë, do me thonë që nemi vejemi shtetë pavarur, dhe këto komunitete mërenda këti shtetë pavarur i kanë të drejta dhe garantume e veçanarisht komuniteti sërbë, Mandena me vazhdu me pranu realitetin e krimeve të bama ma herët, e mos me ndodhal vazhdimisht me deklarata. Nëse i gatshëm për bashkëpunim, ose nëse jemi gatshëm për me jetuat bashkarisht, ose nëse Serbia me ndonë që ky komunitet që mërënda Kosovës i ka gjitha këto gjonat garantume dhe me stimulua edhe ma shumë këtë bashkëtis, atër ky është e vërteta ose pagesa e vërtet që Serbia duhet me qenë e gatshme me bo. Mirë, këto... Në sikur unë për amnistoj Serbin. Lutëm, lutëm. Ti që po të dëdruj, aja dëdruj të anjirë të Kosovë, na jem shtetë... Të dytë jemi me një uvër, dërkomtarisht, por ato që ka i ka bu Serbia, kër e laborove ti, Serbia thash i ka pagu në atë kuptim... Që ndërhyri NATO. Ku ka ndërhyri NATO ndaj një shteti? Mas 50 vjetë e boni këtu, se... Vesh nëse keni rostin, nuk dhja keni pas rostin të lezën librin të bësh luftë më tërne, që është ditori vështi klarkut, edhe atër e shifni ku e ka pru Serbia vetën me u qukrit bota këndërsoj. Tani, pse ka ndodhë, pse ka një shtetë tjera, ajo është një temë shumë e gjërë që tash nuk pëdune me full, lexoni librin e kuptoni edhe më zdalë, si kur une po e amnistoj Serbin, do duhet kërkon të falje, do duhet të na e këthen të dëmshpërblimi që na ka shkaktu, do duhet personat e padgjetur të sëqaron të ku janë, e shumë e shumë, dhe me thamë, përgjithsi e cila i ka dajnevi, si regjem. Kjo gjenerat aktuale politikanë. Qka o problemi, qka o problemi dhe qka është, sigurisht të në besoj që edhe pse pëndodhë në heshtje bashkësia ndërkomtare, po për referuën miqve tonë ndërkomtare, i dina, nuk kemë nevojmë i përsërit, që po e kalujnë heshtje këtë fyrje të cilën publike po e bënë kjo Brna Biç, kjo është shqetësuse. Sepse po të regon edhe parës 20 viteve, Serbia duke ditë si matematikë realitetin e Kosovës që është shtetë dhe pikë, edhe që nuk ka rrugë tjetër përveç dialogut, nëse njofën proceset
politike në aspektin ndërkombëtar ligjor, kjo del prap, prandaj thash dihet se është pastorse e Milosheviçit. Qarim, mos kemi kesh kuptuar, ja, mundemi për si shikuesit në na kuptu drejt, na dhe mundem mos kemi kesh kuptu. Ne kemi probleme natyre si mediate, do më thanë, sot Serbia dhe Kosova kanë dalime rrëth qështjes fundamentale, a e një, apo nuk e një realitetin. Pra, ne dalim, është bë fakt, bombardimi ka ndohë Serbi, po ideologjia Serbis, ato që pyti Nora pak ma parë, pretendimet e Vučićit dhe komplet stafit e establishmentin Serbi, pak a shumë kanë betë të njëjta. Do më thonë, domi është sulmu, s'ka dilemë, po do më thonë, nuk ka përjetu dalimin sa i përket qëllimeve hegemoniste. Donë me qenë hegemon, donë me qenë gjendar, donë me qenë policë në Balkan, donë me qenë majransishmi këtu dhe faktori kyç. Pra, asgjë s'ka ndryshu në filozofin, konceptin, ideologjinë tyne sa i përket jetës me të tjerët. Donë me dominu, kjo është në një. Dhe gjithmonë na thotë, ku nuk e njohim ne shtetin e Kosovës? Unë mendoj se iluzion më të madh s'ka se me thanë sot nuk e njohim shtetin e Kosovës. Ne dim që kemi probleme me shtetin e Kosovës, duke marrë parasysh problemet që ka me drejtat e serbëve, se pajtohen formalisht që serbët kanë drejta, po praktikisht shumë gjëra nuk po shkojnë përputhje me drejtat e të serbëve apo të shumicës. Por realisht unë mendoj se kemi dallime rreth vlerësimit me raportin e ndërsjellë. Nuk e njeh shtetin, nuk na njeh viktimat që i ka bllai vet, dhe tash ky është problemi i parë. Problemi që më shqetëson mu, nuk është edhe fund-fundit ky. Problemi më i madh që më shqetëson mu është çfarë është vizioni i Serbisë. Vizioni i Serbisë është kur nuk do të jap përçimin me hyjë në organizatën e Kombeve të Bashkuara. Na pretendojmë të qenë pjesë e organizatës së Kombeve të Bashkuara. Ne pretendojmë me pas edhe ato 5 shtete që s'na kanë njohur. Kur nuk do të bëjmë, domethënë, shtetin e njohjes së re për shtetin e Kosovës. Pra dallimet kanë bet ende në kokat atyne të cilat jenë vazhdimësi e politikës i Milosheviçit me metoda dhe mjetet e tjera. Pra këtu është problemi. Nuk kontestohet se me të vërtetë për herë parë ka ndodhur kjo. Dhe mirë që përmendë Vestiklar, kur është më atje për kur shihet se interesimi i tij për Kosovën është i vazhdueshëm, por në anën tjetër nuk mund të amnestojmë një politikë e cila për shembull edhe pas një shekulli tregohet se ka një çasje, një diskurs i cili është i shekullit të kaluar, është anakronik. Prandaj, pikisht për këtë arsye duhet ta kuptojmë se çështja e mosgatishmërisë të ballafaqohet me shkaqet dhe arsye pse e ka bërë këtë veprim në raport edhe me shqiptarët dhe shtetet përreth, është një arsye që të përjetoni katarzë dhe katarza besoj se është ndihmës para së gjithash për serbët dhe natyrisht është një mundësi që të japim dorën një tjetrit që shkojmë bashkë në kuadrët të krijimit të vlera të përbashkëta në familjen evropiane. Mirë, me që jemi në minutat e fundit, do doja t'ju pyesja faktikisht të trave, po të filloj me juve, Hoq, a do të kalojnë ndonjëherë kjo urrejtje nacionale mes dy popujve, edhe kur jemi këtu, deshta me të pyet çka është bashkëpunimi i Bikut me Bashkësinë Islame në Serbi, edhe pse nuk realizohet ndoshta një takim me përfaqësuesit e Kishës Ortodokse Serbe, me çnjë që humaniteti është njëhet është në rand të parë sa i përket fesë. Fillimisht duhet me kuptuar çka u ndodh mbrenda Bashkësisë Islame në Serbi. Realitetin. Aty ndodhen aktualisht tre bashkësi islame. A keni tentu faktikisht në kështë të kemë së bashkësi islame? Shtima të që tha para se njëra autentike zgjidhet të më thani imami apo kryetari i Bikut në Serbi. Serbi nuk është gjendja... Nuk është gjendja faktike kjo. Në Serbi do mon ka do regull për jashtim, do të kushtimisht. Për shembull dhe kemi rastin në San Gjak ka bashkësi islame në vete që ka qenë maherët Muhammed Zukurliqi, i cili pa brenga ka pranu vetën që kom preardhe shqiptare tjetë. Aktualisht është me Vludum Dudiqi, që kum pas fatin une me shkuë, mu takuë, është një nëzonsë që ka dalë prej medreses Prishtinës, është miki bashkësi islame, kanë institucionet e veta, kanë medreset, kanë fakultet, aktualisht kanë edhe doktoratu, në mund kanë bajagi institucione, neve kemi pas fatin mu takua, edhe në anën tjetër, bashkësia islame në Preshef, Medveç, edhe Bujanovc është krejt në veti e regjistrume, edhe bashkësia islame në Beograd, e cila është edhe përkrame prej regjimi, kushtimisht po themi, regjimit prej anës tonë që e logaritim, dhe ata dalin mandena sa është e kënaqshme. Miftiu ka majtë një fjalim briljant kur është zgjedhur Mevludin Dudiqi në Sanxhak. Ka përmend rrënjët shqiptare, ka përmend të kaluarën e përbashkët, ka përmend
raportet që i kemi, do me thonë, nuk do me thonë, aut që jemi krejt jashtë kësaj. Mandej na bashkësisë tamë presidentin Medveç ka lidhje të vazhdueshme me institucionin tonë dhe yftiu ka qenë i pari prej institucioneve të Kosovës që ka dalë matan kufirit edhe i ka ofruar kurse sa i përket qendër atje, me aq sa kum dëgjuar domosdoshmë, me aq sa kum dëgjuar, nuk ka ndonjë lidhje për shkak se deklaratat e ty në janë konform krejt asaj që thotë shteti sërb. Për shembull, Adem Zikliç del me deklaratën Gjakarta atjena, del edhe thot që nuk duhet në asni form, në asni mënyrë me njoft shtetin, shtetësin e Kosovës, sepse po përbon damjen ose po përbon përqamjen e Kosovës. Gjo që bie ndeshë edhe me parimet fetare. Pse? Sepse a i ka vra muslimant, a i ka djek gjamit, a i ka vra fmit muslimant, i ka dhunu motrat muslimant, ta shti po biesh në ndeshë edhe me parimet fetare. Dhe ta shme me këta njështë, onështë problematike. Mëndena ona tjetër, nuk e kemi vetëm këtona, a kemi edhe Mustafa Jusuf Spahiqin, që duhet që tha Kosova është djepi sërbis. Dëmonë, jonë problematika të cilat në vazhdimësi po dalin. Por me qenë ato që tha profi një nga dëshmëri edhe ndëruma, duhet me qenë nga dëshmëri që në kretë realitetet. Mi pranua, me gjitha tonë, më renda Kosovës, një profesore që ndëruma e fakultetit, Besa Ismaili, është jashtë zakonisht tentimet vazhdushme të bo që komunitetin Murgeshat dhe komunitetin sërb, veçanarisht Murgjit, popat ose priftërinjt e tyre, mi përafruan e për debatet ndryshme dhe këto po bon, pa keq kuptim adin me jeta gjarëne, me pëmunohen e për emisionet të ndryshme që mi përafrua, ka pas edhe emision debatus në ndërkulturor, edhe në Prizren, do më thonë ka pas që kam qenë aty na, e kom pa do më thonë që të regohet edhe vlerësimi që neve jemi të gatshëm me ofrue më të mirën e mundshme nëse ata e shtrinë dorën e pajtesës, se tek e fundit na jemi viktimë, as jonë ata. Ata kanë ardhur, na kanë luftu, s'kemi shku na. Zotën edhe dhe këto deklarata po bon ala me mentalitetin edhe ala me financimet edhe me deklaratat. Kurse Bashkia Islame në Prishtinë, Këshilli Bashkia Islame Republikës Kosovës, sigurisht se ka dhonë, unë thashtë edhe njerë e përmenda atë rasin e 2004-tës ishte atyna, me gjitha ato, po, ishte e para që duhet që thotë keni kujdes me monumentet, keni kujdes me objektet fetare, keni kujdes me gjitha këto, edhe ullërën gjakat me një rendi, mas asaj deklarate me një rendi ullërën gjakat. Këtu i pëtë ndikimi institucionit fetare në zemrat e besimtarve, edhe qysh në raport me pa neve, andaj Bashkia Islame, edhe këshillat e bashkisë islame, përgjithsi janë mirë njohur, detajisht njohur, që neve pa tjetër, ky komunitet që është mrenda këti nën qieli, mi ofrua komoditetin e jetesës mrenda Kosovës, mirë po debatet e hes para her pasershme që janë majtur edhe në Kosovë, në Prizren, kërkojnë djesë, në Prizren që janë bajtur, kanë ardhur prej gjitha religioneve, qoftë hebraike, qoftë, edhe kanë nxjerrë në pa tolerancën fetare që neve kemi. Andaj, unë po them që në mënyrë direkte me njërën prej bashkive islame atje në qendër, nuk po besoj prej durve treta që kom dëgju, sepse nuk jam i thirrur për me fol direkt për bashkinë islame, është miftiu në element tjera, mirë po miftiu sa i ri është dhënë mundësia, ka të reguar gjithmonë tolerancën, ka të reguar gjithmonë rëndësin dhe vlerën e bashkjetesës, kemi të reguar gjithmonë që neve si popull jemi dveçuat për punët e mira, punët e hajrit, punët e ndershme, dhe jemi dveçuat që me indimue Kosovës, me indimu tokës tonë, me indimu shqiptarisë, që me hecë për para dhe proceset, esenca krejt është mishty proceset për para. Sepse nëse ngelim status quo, fatkeqësisht neve po na dëmton. Dhe në ndërkohë, edhe njerëzit në udhëheqen, qoftë në perëndim, qoftë kudo, po ndrojnë. Dhe sërbët une me sa kuptojnë, nëse më lejnë profesorit, se jam në sistemin analistit, mirë po sa po kuptoj, po munohen me prit momentin që mos po vinë disa që në mbështetin e neve mos në jarrim synimet tona edhe po mrim pikat e dëshirume. Andaj, sa kemi miqë tonë, pra po thomë edhe njerë që e trata erë që po i përmendi miqë, të shfrydzem këtë mundësit edhe të jemi atje ku dëshirojmë me qenë, Bashkia Islame gjithmonë në shërbim të së mirës edhe gjithmonë në shërbim të asaj që është interes vital i shtetit ton, i ndërtimit shtetit ton, dhe neve jemi këtu na përpos dukurive negative me i luftue, jemi edhe me institucion, edhe me xhami, edhe me gjitha, në shërbim të asaj të cilën mendojnë qoftë pushtetar ton, qoftë shteti jon, që neve mundi me bo për të mirën e kësaj toke. Faleminderit. Zonja Bityqi, a po mundohet, ose si po mundemi me te kërën... Në pytjes tënde, a do te kaluën këtu rritje, konsideri se generata jone dhe juvja, Nora, dhe pse jeni tri,
si fëmi sigurisht ju kam mitë në kujtese, leje ma unë dhe Beluli që i kena përjetu në gjitha fozat e jetës, represaljet që i ka bërë regjimin sërb ndaj popullet shqiptar, natyrisht i referohem konkretisht Kosovës, nuk do t'i harrojmë, edhe pavarësisht që thojmë, dërdia jonë dhe shpirti jonë nuk do t'i falë, aqë ma tepër që ke luft ka sjellë edhe viktima, ku ne ka prikë, do me thonë, ndër gjithë shqiptarët në Kosovë, po edhe ndër të pjesa e familjarëve tonë. Mirë po, konsideroj që pjesa e të rinjve tani që veç janë fëmi të lindur pas luftes, po foli për në Kosovë, munden ndër nga dalë, do me thonë, ta kemi tolerancë matë madhe në ndërdijen e tyre, sepse ajo që vepran, do me thonë, paranesh, dhe në të ardhmen, eventualisht të kenë një tolerancë më të madhe se që kemë ne që kemi përjetu. Ndërsa në Serbi, derisa kjo ndodhë, kështu qëfar për ndodhë, edhe gjithë dhe të ushqehet, edhe gjenerata e re me këtu rejti ndaj Kosovarve, ata pikrish dhe ta kryoj një rini të ardhme me plotu rejti, sepse po e marrë shambullu në Gjermaninë dhe Francën, ata kanë luftu dhe e ndalë, do me thonë, nga lufta e dytë botërore, si dy armiq, mirë po, mandej e kena formimin e bashkisë evropiane pikrisht prej këtyre dy shteteve të cilat kanë luftu. Në anën tjetër, këta kanë qenë ideatorët, mandej Franca është ajo që e ka plasu idenë për të bashku, edhe aty ka qenë delikatesa. A duhet na t'i ftojmë ta shtetet, kënë Gjermaninë dhe dje luftum, çka do të thuhet, mirë po që ta shkandodhë bashkimi evropian, kanë sepse jeta vazhdanë. Do të dëshiroja të ndodhë, mirë po, si do mos tash liderat në Serbi me këtë retorikë që të cilën kur nuk po e harrojnë, me këtë urrejtje që vazhdimisht në çdo moment të regojnë ndaj edhe e kanë shtue, do me thonë, unë e konsideroj se do të bëjnë ata një rini që do të urrejnë pjesën tonë këtu në Kosovë, dhe natyrisht edhe ajo tani reflektor edhe të trinit tonë, sepse tash është koha e internetit, lajmi shumë shpejt shkon, të rritë e lexojnë, edhe pavarësisht nga ajo që se kanë përjetu, ata vetë vetiu ndikohen nga ajo. Kështu. Profesor? Mendoj se kaluarën nuk mund ta zgjidhim, ajo ka ndodhur pavarësisht nga ne, e vetëm gjë që mund ta zgjidhim dhe ku mund të kontribuojmë është të ardhmja, dhe besoj se këtu duhet me gjetë një minimum të bashkëpunimit. Se më murzoni dhe ta shumë. Mirë, unë ju falenderoj shumë që ju pata, më të qimi për sëri. Shikues të ndëruar, këto ishte mendime dhe analizat e panelistëve të mi saj për këtë temës së betejës për pronësin e idesë së bashkimit kombëtar dhe urrejtjes nacionale. Ne do të qimi për sëri të premtën e ardhshme në të njëjtin kohë dhe në të njëjtin vend. Mirë mbetëshit.